Zgjedhjet vendore të 14 majt ishi në fokusin e takimeve të ambasadore e si urikim këto 8 mars. Diplomati Amerikane zgjodhi që fillimisht të ndalej në Selin në Roz, ku takua me sekretarin e përgjithshëm Damjen Gjiknuri, më pas në kryesin e kuvendit, ku takua me kreu në grupit parlamentar demokraten Keleda Dalibejaj dhe në fund në partin e liris, ku takoi i lirmetën. Ambasada Amerikanës bardi detaje nga takime duke nënvizuar se ambasadoria Kimi kujtoj drejtuesve të tre partive, vëzhgime dhe rekomandime të raporteve të më pashme të odirë. Ambasada si e lë në vëmëndje raportin për zgjedjet parlamentare të prillit 2021. Shteti duhet të garantoj të drejtëm për të zjedu lirish dhe në fshetësi. Agencit lishtë batuese duhet të intensifikojnë për pjeket për dhe identifikuar, hetuar dhe ndjekur penalisht të rastet e plerjesë votës. Shqipëria duhet të garantojë sigurinë e të dhënave personale të qytetarëve. Në takim është diskutuar edhe për figurën e pastërtisë së kandidatëve në zgjedhjet e 14 majit. Drejtuesit e partive konfirmuan gjithashtu se do të shqyrtojnë kandidatët për katës për të siguruar që ata përmbushin kërkesat e ligjit si dhe pritshmërit e votuesve shqiptar për kandidat të pastër. Takimi i diplomatës amerikane vjen një ditë përpara se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të shqyrtoi kërkesën për regjistrim në zgjedhjet e 14 majit të Partisë Socialiste asaj Demokratike dhe Partisë së Lirisë.